Atë. Që shë. Po. Po të. O çik ka kit, nuk kanë zgjemë. Po mami për kulla. Po mami se na çaje vesh. Po dihet për çka kanë zgjemë ty. Po ja porrec. Am ke zgjetë? Po mua. Plus të kum po kushte i ke pranu kushtet. Cilat kushte? Po. Çfarë ato që më kanë konvenu mua? Se di vëllai kryesore ke. A do filloje prapë ti? Ti ke pranu mua tash se di. Prapë ti. A po shan çysh jeti mos më njas. Ja ja. Ti më ti plotu dëshiat më kanë gjinapi te ish kret. Po ne shef. Ja ja. Ish kret unë më kanë gjinapi te edhe me të nxerr. Po edhe mund të kanë gjinapi të refuzoj ti për mëherë. Jo jo, unë s'jam për gjinapi. Unë s'jam për gjinapi. Unë jam famën që s'jam për gjinapi. Për mpom jas, për me tar gjinapi primi. Ti je për gjinapi, kom zgjedh për gjinapi. Tash ti mundesh më thon çka dush o sa më. Bravo. Edhe ta kum lujt pak aty në takem, a e ki po. Po, edhe unë e fajtojnë ama mendimin e inës. Po, like... Ja, përshen sa mos më njësë, është edhe e kom zgjedhë dhe të kipa. Po, dhe edhe... Në shanë nuk e lëmë shqetojnë në një shpejnë. A vetë bravo, a lalë. Po, vetë e Albias, Albias. Albias, Albias. Bravo të kufë. A vetë bravo të kufë. Ka po me kukë me shkjetë. Në regullë reagojnë normal. A din qa kime pas të mëndësi si më mundë? As një fjallë në fullë, se? Jo, shë që që ka ikte utë, se... Se jenë... Shrend edhe më shumë... Jemi rikësi prapë në studio pas ati klipe që vajzat e kam përgatit për këngën e Samedit. Cilën kanë me performua dhe sonë të kështu që lidhëm me banortë? Banor, iftoj vajzat edhe Samedin me dojnë në bërë për me performu këngën e Samedit. Veç një pak punë ca tjera, bërë. Ja, dajde shto që i kje. Samet, kjudna. Ja, pikaz, dajde. Edhe sa ma kërë që përta bërë. Hajt, Samet, do i lëtë që. Jo, vëllaj, sa ma mirë. Ajt, se e shenë. Ajt, së të plashtë. Oshtë pak, sa këtë është regjina, po bërë që të mrena. Jo në skenë, po në o bërë. Keni me performu. Hajde, Samet. Hajde, ju dhe përtim. Te te pi u i koq atë. Hajde, dolin ketë tani. Po, te te pi u i koq. Ok, unë përheq mikrofoni se nuk kërcej do të me mikrofon, kështu që na falë një shkaj. Hajde, ju, a më të qështu, a të qështu. Të rritë nërë. Ja, ja.